Shikues të televizionit Scan, mirëmbrëma, mirë se vini në Insider, unë jam Angelo Haruni. Këtë mbrëmje do diskutojmë për autonominë spitalore, e cila po na jepet në këto momente, ndoshta edhe si një ilaç për gjitha spitalet dhe sistemin e shëndetësisë në Shqipëri. Vetëm një javë më parë kryeministri së bashku me ministren e shëndetësisë njoftuan se do të jepeshin kartat e autonomisë menaxheriale për të paktën 5 spitale të tjera. Krahas spitalit Memorial të Fierit shtohet qendra spitalore universitare Tereza, por pashtu edhe të gjitha qendrat rajonale, siç janë ato spitali rajonal i Durrësit, i Vlorës, i Lezhës edhe i Shkodrës, duke u bërë në total 6 spitale autonome në Shqipëri, të paktën sa i takon pjesës së kartës autonomisë menaxheriale. Por çfarë përfshin dhe çfarë është objektivi i autonomisë spitalore? Duke nisur fillimisht nga efektiviteti në menaxhimin e burimeve financiare, po ashtu edhe atyre njerëzore, një menaxhim më i mirë i stafit, një spital i cili mund të prodhojë edhe vetë të ardhurat për të përballuar më pas edhe shpenzime të tjera për të zhvilluar qoftë në teknologji, qoftë në mjete, qoftë edhe pikërisht në burime njerëzore. Rritje e transparencës së llogaridhënies është kjo çfarë kërkon të arrijë ky ligj i miratuar 2 vite më parë, po ashtu përmirësimi mobilizimit burimeve njerëzore dhe financiare, pashtu dhe rritje e rolit të komunitetit në vendimarrje. Nëse këto janë halka apo objektiva të cilat janë realizuar, mbetet për të parë dhe mbetet edhe që do të shihen në vijim teksa tashmë kalojmë tek 6 spitale autonome nga vetëm një që ishte piloti ai i spitalit Memorial të Fierit. Por po ashtu, shohim edhe kompetencat që i jep ligji dhe kjo është ndoshta pjesa më e rëndësishme pikërisht këtyre spitaleve. Nga fakti që kanë të drejtë të lidhin kontrata me palë të treta si kompanitë private të sigurimit për arsye të ndryshme të cilat mund të sjellin dhe gjenerojnë të ardhurat në këto spitale, sepse kurohen pacientët apo klientët e një X kompanie. Spitalet po ashtu kanë të drejtë lidhin marrëveshje me shërbime diplomatike të huaja për të ofruar shërbimin e tyre mjekësor. Spitalet publike autonome mund të lidhin kontrata për kërkime shkencore, po ashtu edhe për teste klinike me kompanitë farmaceutike vendase dhe të huaja. Çfarë do thotë kjo që jepet një tjetër mundësi, një tjetër burim nga komuniteti i ndarur, por mbi të gjitha një vendimarrje e plot në dorën e spitalit. Mund të kontaktojnë shërbimet jo shëndetësore me sektorin privat dhe mbi të gjitha mund të përdorin të ardhurat nga aktiviteti mjekësor dhe jo mjekësor ose edhe të ardhurat e tjera për mallra dhe shërbime sipas nevojës për zhvillimin e infrastrukturës, teknologjisë dhe burimeve njerëzore. Por për diskutuar më shumë lidhje me autonominë spitalore, kam kënaqësinë të kem një bisedë përmes një lidhje Skype me zonjën Rudina Dejoni, drejtoreshe Spitalit Memorial të Fierit. Zonja Dejoni, mirë se vini në Insider. Mirëmbrëma Angelo, faleminderit shumë për ftesën tuaj. Kënaqësi të jemi bashkë sonte. U njoftua pak ditë më parë që tani më do të kemi 5 spitale shtesë. Natyrisht që kjo besoj nisi mbi një eksperiencë të Spitalit Memorial të Fierit. Cilat ishin ato vlerësime që u arritën apo eksperienca e këtij spitali që arriti që më pas të vendose që të vazhdonte ky program, mund ta quajmë? Atëherë sikundër se të gjithë e dim, edhe para 3 vitesh që u ndërtua spitali, nuk ishte vetëm vizioni i tij për të ndërtuar një spital në rajonin e Jugut, por qëllimi dhe misioni ndër të tjera kryesor ishte që të sjellë një risi implementimit të autonomisë spitalore në sistemin ton publik. Dhe bazuar në këtë mision, ky spital e nisi rrugëtimin e tij në vitin 2021, por implementimin e autonomisë menaxheriale ai e nisi në janar të vitit 2023 me ndryshimet e akteve ligjore të sistemit ton shëndetësor publik. Duke ju referuar kështu ligjit të kujdesit spitalor, duke ju referuar rregullores së autonomisë spitalore dhe njëkohësisht akteve të tjera nën ligjore, Spitali Memorial filloi pilotimin e autonomisë menaxheriale bazuar në ndryshimet që vetë ky ligj i solli. Dhe konkretisht, shikojmë që për herë të parë, spitalet krijojnë bordet e tyre drejtuese, kështu dhe Spitali Memorial krijoi bordin e tij drejtues me përfaqësues nga Ministria e Shëndetësisë, nga operatori i shërbimeve të kujdesit shëndetësor, nga fondi i sigurimeve të kujdesit shëndetësor dhe njëkohësisht nga urdhri i mjekut.
Me krimin e bordit drejtues, kaluam me njëherë me fillimin edhe hartimin e të gjitha procedurave organizative dhe administrative, sepse në vetvete autonomia menageriale çfarë është? Është që spitali të ketë decentralizim të vendimarrjeve të tij, bazuar në këto rregulla të përgjithshme që vetë spitali i harton në bazë të nevojave të tij spitalore. Po çfarë do të thotë kjo zonja dëgjoni, që ju çfarë të drejtash ju lindin në këtë rast me anë të autonomisë menageriale? Gjeriale. Mund të punsoni, le të themi rekrutimet dhe pagat i keni në dorën tuaj? Kjo është? Atëherë, përsa i përket sistemi të pagave, sistemi i pagave nuk ndryshon, sepse është VKM-ja 555, të cilën të gjitha institucionet shëndetësore duhet ta respektojnë, por ndryshon konteksti i performancës së burimeve njerëzore. Pra, spitalet autonome gëzojnë të drejtën dhe të ofrojnë në bazë të performancës së burimeve mjekësore shpërblim financiar ekstra për ta. Njëkohësisht nga ana tjetër, për herë të parë në këtë ligj dhe me implementimin autonomisë menaxheriale, shikojmë që kemi dhe ushtrimin e praktikës dyfishe nga ana e mjekëve specialistë të spitalit. Dhe konkretisht dhe në Spitalin Memorial, sapo ka nisur nga dita e sot me ushtrimi i kësaj praktike, që do të thotë të gjithë mjekët specialistë të specialiteteve të ndryshme të spitalit, do të shfrytëzojnë poliklinikën e spitalit për të ofruar për ata qytetar të cilët duan të marrin shërbime jashtë sistemit të referimit në ambientet e spitalit memorial, duke përzgjedhur mjekun që ata kanë dëshirë. Sa prej tyre mjekve kanë zgjedhur, sa prej tyre mjekve specialist që ju keni kanë zgjedhur që ta ushtrojnë praktikën e dyfisht brenda spitalit tuaj? Aktualisht, ne në spitalin ton kemi 17 shërbime shëndetësore, specialitete pra, dhe konkretisht deri tani që ne flasim, janë 8 specialistë të cilët kanë përzgjedhur me dëshirën e tyre të ofrojnë praktikën e dyfisht. Dhe bazuar në programin që ata vetë kanë përcaktuar, pra ditën se kur do të jenë në konsult, gjithmonë pas orarit të punës, që konkretisht ata kanë rënë në miratim që ky orar do të jetë nga ora 5 mbasdite deri në orën 8, të gjithë ata qytetarë të cilët kanë dëshirë nga jo vetëm nga rajoni i Jugut, por dhe nga qytetet të tjera që të marrin shërbime të specializuar dhe konsulta në poliklinikën e Spitalit Memorial, do t'i referohen këtyre mjekëve sipas kësaj fashe orare pra që ata kanë përcaktuar. Po tarifat për shërbimet të tyre i përcakton spitali apo i përcaktojnë vetë mjekët apo bëhet në dakordësim midis dy palëve? Atëherë tarifat kostifikohen nga vetë spitali. Dhe ky është edhe një element tjetër mjaft i rëndësishëm që e shikojmë për herë të parë në spitalet me autonomi spitalore dhe me autonomi menaxheriale. Sepse ligji që edhe ju e shfaqet pak më parë pra, i jep të drejtën spitaleve që të kostifikojnë të gjitha shërbimet e tyre dhe ndërkohë të hartojnë paketat e shërbimeve shëndetësore sipas diagnozave që spitali trajton në shërbimin e tij. Dhe bazuar në këto kosto reale, spitali ka të drejtë që të ketë edhe një liri kontraktuale, sikundër se ju e cekët pak më parë, pra që të lidhi kontrata edhe me institucionet e sigurimeve jo publike, duke ofruar paketa për shembull check-upi për qytetarë të cilët kanë derdhur sigurime private në një ndër këto institucione pra të sigurimit jo publik. Nga ana tjetër, për të gjitha ata qytetarë të cilët do të vinë jashtë sistemit të referimit për të përfituar shërbime të caktuara, qofshin në shërbimin me shtretër apo edhe në shërbimin ambulator, spitali ka të afishuara të gjitha kostot e tij, pra tarifat e tij të miratuara nga bordi drejtues. Jashtë sistemit të referimit nuk kupton çdo qytetar i cili nuk është banues në zonën e Fierit dhe të Jugut, është i detyruar që të paguajë për të marrë shërbimet e këtu, përveç rasteve të emergjencave, besoj. Po, shumë bukur e keni kuptuar. Urgjenca është një shërbim i cili është falas 100% në të gjithë të sistemin tonë shëndetësor publik. Ndërkohë, kategoria e qytetarëve ose e pacientëve është ndarë në dy kategori. Pra, në një kategori pacientësh të cilët respektojnë sistemin e referimit, duke ju drejtuar portës së parë hyrëse që është mjeku i familjes, e më pas tek mjeku
i spitalit rajonal apo bashkjak dhe më pas ky mjek specialist i këtij spitali e referon në një mjek të në niveli më të lartë specializuar që është konkretisht mjeku specialist i spitalit të niveli terciar apo universitar. Dhe grupi i dytë, kategoria e dytë janë ata qytetar të cilët nuk kanë kohë të ndjekin sistemin e referimit, pra të shkojnë tek mjeku i familjes, por zgjedhin direkt portën hyrëse të spitalit, le të themi spitalit memorial. Dhe në këtë rast ky quhet një pacient i cili apo qytetar që nuk e respekton sistemin e referimit dhe në këtë rast këta qytetar duhet të paguajnë kundrejt tarifave të vendosura të sistemit ton shëndetësor publik. Në rastin e spitaleve të cilët gëzojnë të drejton dhe kanë përfituar kartën e autonomisë menaxheriale, këto spitale e implementojnë kartën e autonomisë menaxheriale për 2 vite dhe gjatë këtyre 2 viteve ata para pregatiten për t'i hapur kështu rrugën përfitimit të autonomisë financiare pas 2 vitesh. Dhe gjatë kësaj periudhe, pra 2 vjeçare, ata fillojnë dhe kostifikojnë shërbimet e tyre, hartojnë paketat e tyre shëndetësore dhe pasi i kanë të miratuar në bordin e tyre drejtues, kanë të drejtën pra që të tarifojnë qytetarët apo pacientët jashtë sistemit të referimit me tarifat e tyre. Zonja Dëgjoni, pa dashur t'ju ndërpres, gjatë këtij një viti e pak muaj, 2 muajsh gati që ofroni, apo keni më sakt statusin e autonomisë menaxheriale. Sa të ardhurat ka arritur që gjenerojë ky spital nga burimet e tjera jashtë sistemit të referimit, themi qytetarë që vinë dhe paguajnë për shërbimet që ju ofroni? Po. Atëherë nëse ne krahasojmë vitin 2023 me vitin 2022, mund të themi që kemi një rritje të aktivitetit spitalor në rreth 70%, që do të thotë janë rreth 85.000 qytetarë të cilët kanë përfituar mbi 303.000 shërbime shëndetësore të ofruara në spitalin tonë. Përsa i përket të pyetjes që ju bët në lidhje me të ardhurat dytësore, mund të themi që kemi një rritje të ardhurat dytësore në 23% të totalit të tyre, krahasuar me vitin 2022. Këto janë të ardhurat të cilat kanë ardhur nga qytetar të cilët kanë përzgjedhur të vinë në spital jashtë sistemit të referimit, si kundërse janë dhe qytetar nga Tirana, nga Durrësi, nga Elbasani, pra nga qarqe të cilët nuk janë në rajonin e jugut që spitali mbulon, por janë dhe të ardhurat të tjera dytësore, sekondare, pra që janë përfituar si rjedhoj e instrumentave që ka përdorur spitali për të rritur angazhimin e tij financiar për të rritur kështu të ardhurat e tij dytësore. Po konkretisht, çfarë lloj shërbimesh kanë ardhur që të marrin? Konkretisht janë konsultat ambulatorike ato, të cilat e kanë rritur shumë, është diagnostikimi imazherik, duke qenë se Spitali Memorial ka një shërbim imazherik të avancuar, fale dhe pajisjeve të teknologjisë së fundit, përsa i përket pra skanerit, rezonancës magnetike, kanë rritur shumë edhe kërkesën e qytetarëve për të kryer shërbime të tilla diagnostikuese në spitalin tonë. Ndërkohë ka dhe qytetarë të cilët kanë përzgjedhur spitalin memorial për të kryer ndërhyrje kirurgjikale të një kompleksiteti të lartë dhe të vështirë. Dhe ka dhe raste të cilët nuk kanë gjetur zgjidhje të tyre shëndetësore edhe në institucione të tjera, qofshin publike, qofshin edhe private, siç ka dhe raste të cilët kanë udhëtuar dhe në vende jashtë Shqipërisë për të trajtuar dhe janë rikthyer në spitalin memorial dhe kjo ka bërë që edhe tarifat tona në këtë rast pra edhe të ardhurat ona dytësore të rriten, pavarësisht se këto janë tarifa fikse sipas sistemit të referimit pra dhe janë modeste për sa i përket shërbimit ton shëndetësor publik në sistemin ton pra spitalor. Pra nëse do të mund ta krahasonim të njëjtin shërbim në spitalin tuaj atë memorial të Fierit kur vjen jashtë sistemit të referimit dhe nga ana tjetër me një spital privat ndoshta, për çfarë niveli tarifash flasim? Flasim për le të themi dyfish më të lira apo edhe më të lira se kaq? Shumë të lira nuk mund të bëj një krahasim më konkret dhe të them 10%, 5%. Këto janë tarifa të publikuara, janë fikse, qytetarët i njohin sepse janë të pandryshueshme, janë tarifa të cilat kanë shumë vite në Mosgaboj, që në kohën kur ish ministri shëndetësie ka qenë doktor Leonard Solis që janë miratuar dhe janë pra tarifa shumë vjeçare, të pandryshueshme dhe të njohura tashmë dhe nga vetë qytetarët. Dhe qytetarët e pranojnë
pranojnë me dëshirën e tyre dhe nuk ka ankesa nga ana e qytetarëve kur ne si memorial përpiqemi të shpjegojmë që është më mirë për ju të respektoni sistemin e referimit, të shkoni tek mjeku i familjes dhe më pas të vini tek ne për t'i kursyer në këtë mënyrë pra edhe pagesën e tyre nga xhepi. Por është dëshira e tyre që ata edhe kundrejt kësaj pagese janë të gatshëm pra që të përfitojnë një shërbim në spitalin tonë. Ndërkohë, shumë qytetar edhe pas deklaratës kryeministrit para një jave, tani më e ngatrojnë ndoshta autonominë spitalore me praktikën e dyfisht të cilën ju e përmendët pak më parë. Nëse do të mund të bënim një thjeshtëzim të këtij sistemi, sa pesh është praktika e dyfisht, pra fakti që mjekët pas orarit punës mund të punësohen 3 orë dhe të ndajnë fitimet 70 me 30 për ta në bazë të shërbimeve që ata ofrojnë, dhe çfarë tjetër ka autonomia spitalore. Pra, në qofë se do të ishte, është ky thelbi, praktika e dyfisht, apo ka shumë më tepër se kaq? Jo, nuk mund të themi që thelbi i autonomisë spitalore është praktika e dyfisht. Përkundrazi, themi që autonomia spitalore është shumë më tepër, është ajo çka e gjithë bota sot po funksionon dhe janë dhe kjo nuk erdhi nga pika zero për sistemin tonë shëndetësor publik, por përkundrazi janë parë dhe janë studiuar edhe modelet e vendeve më të zhvilluara. Dhe konkretisht tashmë ka dhe vende të cilat janë në zhvillim që janë duke implementuar funksionimin pra e spitaleve autonom. Në vetvete autonomia spitalore sjell liri veprimi për një institucion dhe i jep pavarësi. Pra është ajo që thash edhe pak më parë, decentralizim i vendimarrjeve. Sjell një mënyrë të re organizative, sjell një liri për sa i përket riorganizim të nevojave të vetë spitalit për shërbime, për investime në pajisje mjekësore, në burime njerëzore, në lidhje të reja kontraktuale, të cilat deri më dje ligji i vjetër i kujdesit spitalor nuk t'i ofronte ty këto gjëra. Ndërkohë duhet të theksojmë që në qendër të kësaj vendosen edhe burimet njerëzore. Nuk bëhet fjalë vetëm për mjekun, por bëhet fjalë edhe për infermierin, edhe për recepcionistin, edhe për arkëtarin, pra për të gjithë grupin i cili do t'i bashkohet në atë orar ofrimit të praktikës së dyfisht. Dhe kjo do të thotë që praktika e dyfisht në vetvete thjesht sposton pra ofrimin e këtij shërbimi jashtë orarit të punës, sepse në vetvete në të gjitha spitalet tona publike ka qytetar të cilët paguajnë tarifa, pra që vinë jashtë sistemit të referimit. Dhe në këtë rast çfarë bëjmë? Vim dhe i organizojmë në një formë të tillë për pacientët që të kenë një orar të caktuar, një vend të caktuar, por ndërkohë krijojmë edhe një marrëdhënie të re, që është ajo marrëdhënia e lidhjes së besimit midis pacientit edhe mjekut. Megjithatë, zonja dëgjoni, duke konsideruar rastin e spitalit memorial të Fierit, ju përmendët pak më parë që ishte ndërtuar ENKAS për të qenë ndoshta pilot i një sistemi të tillë, dhe nga ana tjetër sot kemi 5 spitale të tjera që përballen, kundërtohet edhe më i madhi në vend, Qendra Spitalore Universitare Nën Tereza. Ndryshe nga ju që e kishit ndoshta më të thjesht, sepse pavarësisht se nuk kishit një model se ku mund bazoheshit në Shqipëri, e kishit, dhe temi, strukturën gati të përshtatur për këtë lloj niveli autonomie. Për një spital tjetër i cili prej vitesh ka operuar në këtë formë, ndoshta dhe qytetarët janë mësuar të shkojnë atje dhe të mos paguajnë, edhe duke anashkaluar sistemin e referimit. Çfarë mendoni se do të jenë sfidat që do përballen këto spitale tani që marrin kartën menaxher reale? Po, atëherë ju shumë bukur e thate dhe vetë, pra, që qytetarët do përballen dhe pikërisht kjo është ajo përballja që tashmë legjitimohet. Pra edhe mjeku e ka të qartë e koston e spitalit, por nga ana tjetër edhe qytetari e ka të qartë pra tarifën që do të paguaj për atë shërbim që do të marri. Dhe nga ana tjetër tashmë qytetari do të ndjek mjekun në spitalin që ai dëshiron dhe nuk do të jetë i kufizuar. Pra, nuk bëhet fjalë vetëm për memorialin, por edhe për të 5 spitalet e tjera, qofshin 4 rajonalet, qofshin edhe qendrën më të madhe të vendit tonë, pra Nën Terezën, që tashmë mjekët do ta kenë shumë më të lehtë për të shfrytëzuar ambientet e tyre spitalore si një klinik private për të ofruar shërbime brenda kësaj pra strukture spitalore. Dhe nga ana tjetër, përveç qytetarët që mos të
lodhen duke u dhëtuar në për klinikat të ndryshme, private, në orare të panjohura apo në listë pritje të ndryshme, ta ken më, të jenë më të orientuar se ku do ta marim prak të shërbim, kuptohet gjithmonë, jashtë orarit zyrtar të vetë mjekut, por edhe kundrejt disa tarifave të cilat janë të kostifikuara. Dhe kostë spitalore në shërbimin ton publik janë më të ulta se sa kostë spitalore të institucioneve private. Kështu që dhe kjo është një ndim për një grup apo kategori qytetarësh të cilët vendosin të përfitojnë shërbime shëndetësore në sektorin publik apo dhe në sektorin privat. Dëgjoni ndjes, dua të ndaj me ju edhe një shqetësim që faktikisht është shprehur nga qytetarët që pas lajmit për praktikën e dyfisht. Madje ka dhe evidenca në botime shkencore që në sistemet që ofrojnë praktikën e dyfisht në publik, ka raste kur të evidentuara, kur mjekët edhe shpeshherë zvarrisin pak punën e tyre të përditshme për t'i orientuar më pas qytetarët drejt orarit ekstra. Si evidentohet diçka e tillë? Për shembull në Itali, kohët e pritjes për shërbimin publik janë 11 herë më të gjata sesa ato për shërbimin që ofrohet më pas në spitalet publike. Pra 6 ditë me 65 ditë kohë pritjeje. Në Shqipëri çfarë na garanton që nuk do ndodhë diçka e tillë? Atëherë e drejtë edhe kjo, ne i kemi parë dhe i kemi studiuar sikundër si ja u thash edhe eksperiencat e vendeve të ndryshme dhe ligji dhe vetë rregullori autonomisë spitalore e thot shumë qartë që spitali vendos normativat të cilat miratohen nga bordi drejtues. Dhe konkretisht pasi të jenë plotësuar normativat për të gjitha ta pacientë të cilët janë në sistem referimi, atëherë mjeku specialist do të filloj të ushtroj praktikën dyfishe. Dhe pikërisht për ta monitoruar këtë gjë, spitali harton, krijon pra edhe grupin e monitorimit dhe të vlerësimit të ecurisë së ushtrimit të praktikës së dyfisht. Pra, janë parë edhe elementët dhe mënyra se si do të monitorohet kjo gjë, sepse nuk jemi këtu që me të vërtet mjeku ynë të shpërblehet për performancën e punës së tij jashtë orarit, por nga ana tjetër, prioriteti i punës dhe i të gjitha institucioneve është që të rritet kënaqësia e qytetarëve. Pra, rritja e kënaqësisë së qytetarëve duhet të jetë e njëjtë me rritjen e kënaqësisë së burimeve njerëzore. Kështu që në të gjithë këndvështrimin tonë, në pjesën organizative dhe në atë menaxheriale, kemi hartuar një rregullore të brendshme të ushtrimit të praktikës së dyfisht, kemi krijuar të gjitha format dhe mënyrat për të ardhur në ndihmë të qytetarëve. Aktualisht kemi online në faqen zyrtare të spitalit krijuar mënyrën se si një qytetar duhet të planifikoj online konsultën e ti, duke përzgjedhur mjekun specialist, orarin që ai ka dëshirë dhe automatikisht kjo gjë është e lidhur me emailin e ti privat ku i dërgohet mesazhi dhe konfirmohet vizita konsulta. Pra në këtë formë kemi krijuar disa instrumente të cilët janë jo vetëm monitorues për mënyrën se si mjeku po ushtron praktikën e tij të dyfisht, por nga ana tjetër për të patur edhe një bashkëveprim dhe një bashkëbisedim në kohë reale me të gjithë qytetarët të cilët do të zgjedhin spitalin Memorial për të përfituar shërbime të tilla, pra jashtë orarit zyrtar të punës. Ndërkohë, edhe në faqen zyrtare të spitalit Memorial, është krijuar chati pra online për të gjithë ata dhe qytetarë të cilët kanë pyetje rreth kësaj procedure, të cilët kanë pyetje rreth shërbimeve që do të ofrohen nga mjekët tanë për praktikën e dyfisht, në mënyrë që në kohë reale, duke qenë se është diçka e re, që implementohet për herë të parë, dhe kuptohet që edhe në logjikën e të gjithë qytetarëve në botë kuptimin edhe të burimeve tona njerëzore dhe të vetë institucionit dhe të vetë neve, pra që jemi drejtues në këto momente të spitalit, kemi ato dyshime tona se sa të suksesshëm do të jemi në këtë implementim. Por, duke ju referuar pra edhe të gjitha problematikave të hasura nga shtete që e kanë implementuar, duke marrë shkas që ne jemi një vend i vogël, duke parë që popullësia
Jon, është një popullsi e cila tashmë është e edukuar për të vajtur tek mjeku, duke parë dhe lista tona të pritjes, sepse investimet që kemi bërë në këtë 10 vite në sistemin shëndetësor, duke investuar në pajisje, në teknologji, në infrastruktur, e kanë ulur ndjeshëm listën e pritjes së pacientëve. Konkretisht, nëse flasim për listë pritje për një ekografi, është zero lista e pritjes në memorial. Nëse flasim për një ekzaminim imazherik të angio-CT skanerit, është zero lista e pritjes. Nëse duam të kryem një rezonancë magnetike, kemi 14 ditë listë pritje. Nëse duam të realizojmë një koronarografi, angiografi koronare, kemi 30 ditë listë pritje. Po t'i krahasojmë listat e pritjes së vendit tonë me listat e pritjes së vendeve të huaja, qofshin ato në zhvillim apo të zhvilluara, shikojmë që kemi një diferencë shumë të madhe. Me gjithë lista pritjes që takon kryesisht pajisjes edhe të pasurit të makineritë përkatëse. Ndërkohë, nëse do të krahasonim, nuk e di, nëse ofroni si shërbim në spitalin tuaj lista e pritjes për perden e syrit, nuk e di se sa do të ishte si kohë. Neve këtë shërbim nuk e ofrojmë, por nëse i referohem shërbimit të kirurgjisë së përgjithshme, kemi një listë pritje një mujore. Pra, por nuk duhet harrojmë dhe faktin që në listë pritje hyn një pacient që me të vërtet në këtë rast nuk është urgjencë. Ndërsa për të gjitha rastet të cilat vinë në urgjencë dhe që janë raste që me të vërtet e kanë të nevojshme, pra në spitalin ton prioriteti jepet të gjitha rasteve të urgjencave mjekësore. Dhe njëkohësisht duhet të theksojmë pra që edhe në zbatimin autonomis menaxheriale disa nga indikator të cilët ne i shikojmë dhe i kemi patur parasysh në të gjithë mënyrën e funksionimit deri më sot pra dhe të implementimit të kësaj, është edhe rishikimi i indikatorve. Se ku jemi me ditët e pritjes së pacientëve, ku jemi me vdekshmërinë, ku jemi me ditët e qëndrimit në spital, ku jemi me shfrytëzimin e shtratit. Pra ka disa element të cilët me të vërtet në implementimin autonomisë spitalore duhet që të gjitha spitalet i kenë parasysh dhe të reflektohen në bazë të nevojave dhe të kërkesave të popullatës ku spitali ofron shërbime. Ndërkohë, më duhet të theksoj që nëpërmjet implementimit të autonomisë menaxheriale, ne kemi hartuar një busull orientuese që janë procedurat standarde operacionale, që janë sopet e shërbimit spitalor, duke filluar që nga shërbimi infermieristik, nga shërbimi mjekësor, nga shërbimi i recepcionit, i arkës, i magazinës, i farmacisë, që të gjitha këto janë të bazuar atashmë në institucionin ton në hapa konkret, me qëllimin kryesor që të garantojmë jo vetëm cilësi shërbimi, por të garantojmë edhe qëndrueshmëri që të mos na ndodhin gabime dhe të mos na krijohen pakënaqësira tek qytetarët. Zonja dëgjoni, më duhet të kaloj edhe në epshir publicitare, unë ju falenderoj shumë për kohën edhe që ishit me ne në Insider këtë mbrëmje. Faleminderit shumë dhe juve për ftesën. Mirupafshim. Dashëmiq, një hapësirë shkurtër publicitare, kur të rikthehemi në panel me të ftuar në studio për të vazhduar diskutimin mbi autonominë spitalore, për mbi të gjitha edhe për praktikën e dyfishtë.